Numri të vdekurve nga koronavirusi kinez u rritën në 81 në nisje të javës, ndërkohë që qeveria zgjati pushimet e vitit të ri dhe bizneset e mëdha që ndruan të mbyllura dhe i thanë stafit të punojnë nga shtëpia për të parandaluar përhapjen. Kryeministri kinez Li Keqiang vizitoi Wuhanin, origjinën e virusit, ndërkohë që qeveria kërkon të konfirmojë se po reagon shpejt. Numri total i rasteve të konfirmuara në Kinë u rrit në 2744, dhe thuaj se gjysma e këtyre ndodhe në provincën Hubei që ka për kryeqendër Wuhanin. Megjithatë, ekspertët dyshojnë se numri të infektuarve është shumë më i madh. Hong Kongu, që ka 8 raste të konfirmuara, ndaloi hyrjen e njerëzve që kanë vizituar Hubei në 14 ditët e fundit. Të njëjtën gjë bëri edhe Macau, që ka patur një rast. Qyteti Haikou në jug të Kinës bëri të ditur se njerëzit nga Hubei do të vendosen në karantinë për 14 ditë, çka solli reagime nga Wuhani për diskriminim. Numri i vdekjeve në Hubei u rrit në 76, ndërkohë që 5 vdekje kanë ndodhur në vende të tjera në Kinë. Vendet e tjera që kanë konfirmuar raste të virusit përfshirë Shtetet e Bashkuara, Franca dhe Japonia, nuk kanë regjistruar vdekje. Kryeministri Li Keqiang është politikani më i lartë që ka vizituar Wuhanin që për përhapjes së virusit. Qeveria ka zgjatur pushimet e vitit të ri me 3 ditë deri më 2 shkurt, në përpjekje për të ngadalësuar përhapjen e virusit. Koronavirusi i ri mendohet se ka nisur të përhapet në fund të vitit të kaluar në një treg të Wuhanit, ku shite në mënyrë të jashtëligjshme kafshë egra. Shumë detaje mbi virusin janë ende të panjohura, si thjeshtësia e përhapjes dhe niveli i rrezikut që mbart. Komisioni Kombëtar i Shëndetit në Kinë deklaroi se periudha e inkubimit mund të zgjasë nga 1 në 14 ditë dhe mund të infektojë njerëz gjatë kësaj periudhe, diçka që SARS nuk e bënte.